Jeni, sa vjeçare je? 28. 28. Je do me thonë para luftës? E, po, që atëherë. Kush kanë qenë musafirët e para luftës që sa herë na kanë ardhë dhe kena myt? Kena myt? Po. Nuk e di. Menor pak. Jo. Seriozisht. I kena myt. Qysh i kena myt, qysh po menon? Sa herë që na kanë ardhë që ato musafir i kena myt, se janë konë musafir të paftum. Nuk e di. Okej, a do më ta tregu përgjigjen? Po. Morrat. A i kena myt? S'kum pas kohë. Qenë musafirët e para luftës që na kanë ardhë, e sa herë na kanë ardhë na i kena myt. I kena myt? Po. Jo, ti E me di si, këtë na ti kanë se knaqë din, a, përpara. a ti se din, a se din, se din. Po Jo, pa përpara na kanë knaqë, tash s'po vjen kërkush se përpara. Jo, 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 këto musafir i kena myt na, se është fjala për e, do musafir, jo musafir njerëz, po janë do musafir që na kanë ardhur kështu, pa pritë, pa pritë. A që kështu, jo, Jo ti s'na kanë rrejt shtëpisë për qato musafir. Jo, zakonisht na i rujshin senet mi qit musafirëve, ne s'na leshin mi hongër kur kena pas. Mu na rrej jo, veç që mi ruj, po jo s'bën sikur ty mësa. Janë do musafir, Po. nuk janë njerëz, po neve na kanë rrejt shtëpisë që i kena pru qato musafir në shtëpi. A, jo, ty be s'kom pasur asë. Morrat janë. A, mora, ja, s'e s'e kuptoj. A i kena myt sa na kanë ardhur? Po, po, e vërtet, e vërtet. Qysh na të kem mësuesja para luftës? A keni musafir? Po, a keni musafir, kena Unë kohë thosha diçka. po, se na ka ardhur halla e madhe. Sa A ka ndodhur edhe ty? Po, ka ndodhur përpara, po tash mos po ndodhet. Jo, mo. më të vjen mësuesja, a, ka, a keni musafir edhe ti me thon po valla kanë ardhur dajt pra. Ka ndodhur ashtu ashtu s'po kujtohet se ka kaluar goxha do vjet i kam tash më ka kaluar ajo ku i kum harru shumë Ti se. ka do vjeta. Po një gati 40. Ja, ja, ma, ma, mos ju të ngjit po mandën e mirë se ka kështu. Po mona, mona mirë, mona mirë. E, trujt Kalofshi zoti, mirë. faleminderit. Qe, Okej, përshëndetje. Përshëndetje. Jena pi Kosova Infos edhe pyetja jonë sot është kjo. Kush janë kanë musafirët e para luftës që na kanë ardhur pa kallzu, edhe na i kena myt. No, na na ka rrej sa herë kena shku në shtëpi me qato musafir. Pasha zotin. Sa vjeçare je? 19. Ku fa na zvetën për vjet, po okej. Do të thonë je mas luftës ti. Po, E, po edhe Goxha. mas lufte nuk ka qasi musafir, ma shkun me lufti i kallën, me leshta, me bubzhel. Na i kalli lufta dhe qato musafir. pasha zotin, nuk e di. A din kush janë? Morrat. A, o, Tash, me bubzhela, me buba, na i kalli lufta. e, qa me bo? E, Shka me bo, shkun edhe qato musafir, po shkun edhe këto musafir të mëdhaj, moj. Qëtaj s'po na vjen as halla, as tezja, as daja, as nipi, as mesa, as kërkush hiç. No, është edhe ma mirë. Ma mirë. Po. E, dhe moj që mas para luftës e rujshmi një napolitank nër nër jargana mjaft qit. Ta shojna për veti. Tash për veti, a ti s'pi do musafir ta? Jo. Me gjithë burrin me 7 motra e kishe marrë. Jo. Seriozisht, 7 bija, po Seriozisht. s'po vinë moj bija. Sa bija jeni, sa motra jeni jo? Dy. Dy. A ki vlla? Jo. S'ki vlla? Jo. Ua, dy motra edhe Po. a beson që dikush ka me pas motra shumë? Qysh pi bi... Ka me pas burri, ose i motrës ose yti ka me pas bu- motra shumë. Jo. Ti veç hasret do të më kanë burri. Jo, qysh? jo, hasrat, jo, veç 7 motra. Me 6 motra, Jo. 5 motra, Jo. 4 motra, Çka është pa, për mi Okej. një, jo, faleminderit. një motër me 6 fëmijë. Jo, halo mazi. A e do një burr e, që e ka një motër hasret edhe ajo motra i ka 12 fëmijë? Jo, faleminderit, as ashtu jo, valla. A mo është boss ai? Ishtë le t'jetë boss për vete, për mu jo. Do me thonë se don edhe atë hasretin me shumë pare, me këtë se këshyr burrin Jo, kuleta, e ka jo, kuletën e jo, moshta të shprasa. jo, jo. Kerrin jo. Jo. Qysh do të më kanë ideal ideal për ty? Ë, mund se është me kon sa ma normal, edhe... Qysh normal? Normal më kon mal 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 a? Jo, jo, me kon person për toke, dyqysh, mos Po me kon me... Tokë, jo në aeroplan. Mos mos me pas menën e madhe, Me kon ë, taman real. me kon real, me kon i Pasunia? sjellshëm, pasunia për mu. me të kallzu drejt nuk është që e ka naj farë vlere shumë të madha. Shyqyr shtriga, pa pasuni edhe don veç mu kon i mirë. Veç a më don mu, qajo është në pyetje. E me pas nanën e re? S'ka lidhje, prind gjithqysh qysh t'i qëllojnë prind. Do me thënë edhe nana e re mu kanë s'prish puna? Jo, s'ka lidhje, bile bohmi shoqa. Seriozisht? Po. Do me thonë ajo nuk dek kurr vjerra? S'ka lidhje. Okej, na lusim Zotin që ta gjon qasi djali. Inshallah. Seriozisht. Motër e ke gjeti? Ajo është e ratume. E ratume. Okej. E, na të përshëndesim. Faleminderit shumë. Faleminderit që u nale, e inshallah t'run Zoti. Faleminderit shumë. Je femën ma reale që kam pa deri më sot në qytet Prishtinës. Faleminderit. Po vallai, faleminderit. Faleminderit edhe për. Hajde, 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 hajde. Jena pi Kosova Info. Po. Edhe pyetja jonë e sotit është kjo. A, nga je Arjan? Nga Zvicra jam. Ti Zvicrës? Po, po. Qyna ku e kena një Zvicrane? Hajde ko, hajde ko, hajde ko. Edhe ky i Zvicrës është. A i Zvicran? Po, po, ky bash Zvicran. Edhe kjo është bash Zvicrane. A, po, okej. Unë ja kom mësu gjuhën shqipe. A, po? Po. A, që sa ditë ke në Kosovë? Valla, dje erdha. Dje erdhe? Po, po, dje. Prej ku? Prej ku? Prej Zvicrës, prej Lozanës. Prej Lozanës. Ciao, Liga. Sali. E, qysh a jeta në Zvicër? Valla, shumë mirë, mirë. Seriozisht sa ki me në Kosovë? Një javë ditë. Një javë? Po, po. Po një javë ditë erdhe, edhe Po, po. plus Zvicranin e ke pru. Ja, A dhe bja gjetë një nuse Zvicranit. Valla. Kosovë, a pi pëlqen Po, i femrat e pëlqen, po, Kosovës? po, shumë, shumë. Seriozisht, ç'te kena me bën intervistë frëngjisht me këta, a, me Kristin e ban bashkë me Zvicranin, po ty a po të pëlqen femrat e Kosovës? A e ke Po. gjetë një nuse në Kosovë? Ja, hala s'gjeta. Hala s'e ke gjeta? Ja, ja, ja. Ne kena një çikë, e cila... Ja, unë që me në tregti, Po jo, moj ty, ka da. Të shërë Ku i shkon në një kësaj të vetë, ja. të Unë e pse këshyri që anë të këshyri që ata më i keq. A e kishe marrë një nuse në Kosovë me tradita? Pse ju? Më ta gjetë familje? Familje, jo, ma mirë unë me gjetë vetë, ama pi Kosovës nuk më nuk më pengon. Qysh e ki Instagramin, m'ju kallzu qika, oj qika bëne follow që Ja, djalë. ja, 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 se bëj qashtu ja. Kallzoma Instagram. Ja, ja. Ja, ja. I ka si në cilin vend je në Kosovë? I Ferizajt jam. Ferizaj, Po, po. bash i Ferizajt, cilën Po. pjesë Ferizaj? Ka ka sheshi jam. Ka sheshi. Po. Shka ka Ferizaj që komuna tjera nuk e kanë? Lezeti valla. Lezeti. Po. Me dal, me dal krejt. Mas mirë. Seriozisht? Po, rinia Ka i edhe ka të diçka, mirë. ka edhe diçka Ferizaj që Ja, s'ka. valla, qetër sen nuk sheh. E, ka, ka, Ja, ja. veç pa, ka edhe dy sene besa tjera. A, e ka ti- kampin amerikan, Bën edhe e ka edhe ato birat në kalem. He, Arjan, ta zemra, t'rujt zoti, çfarë mesazhi ju kishe dhanë gjithë t'rive edhe t'rejave që jetojnë jashtë Kosovës edhe po dojnë me shku uh, mu martu dikun tjetër e jo në Kosovë? Jetën e vet, secili ka qef me bë jetën qysh ka qef, po Po cili mesazh ja kishe dhanë ti t'rijave edhe t'rejave? valla s'di ç'është. Drejt. Kishe thonë hajde në Kosovë martoji te familja sepse vendi më i miri për për me Ja, jetu në këtë valla botë me është Kosova. Kosovë jeta shumë e mirë, rinia e kena të mirë, pse mos me gjetë edhe këtu? Kena drejt edhe atë edhe Po tja. femrat e Kosovës janë më të mira se të kejt. A, valla s'diskutohet për do pikat. Do pika. Ja, s'ka zaj ma shumë se më shtin problem. Hajt një pikë, hajt një Ja, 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 ja. Përshëndetje. Ta zemrën t'rujt zoti, ja, Ja, faleminderit shumë. Ku është Zvistrani? Hajde, Kristi, shko te Zvistrani. Frëngjisht zemër. Frëngjisht, frëngjisht, shko, shko.